Kreu i BDI-s Ali Ahmeti tash propagandon kryeministrin shqiptar. Dikur thoshte se nuk ka bereqet nga presidenti shqiptar. Shkolla nisur para 18 vjetësh në Sellë të Tetovës nuk është përfunduar ende. Banorët thonë se politikanët në pushtet nuk i mbajtën premtimet. Policia nuk ndërhyn në festimet familjare pa autorizim prokuroris, e cila në disa raste nuk jep autorizime. Autoritetet paralajmërojnë publikimin e emrave të personave që refuzojnë vetizolimin. Në ruar shikues, përshëndetje. Po bëhemi shqiptar të mëdhej, bëjmë dasëm e nuk marrim nuse. Këto janë fjalët e kryetarit BDI-s Ali Ahmeti para një viti gjatë fushatës së zgjedhjeve presidenciale kundër kandidatit shqiptar për president. Në atë kohë Ahmeti dhe BDI mbështetën Stevo Pendarovskin, ndërsa ironizonin me kandidimin e Blerim Brekës duke thënë se një funksion i tillë nuk merret me 30 deputet. Sot ai premton kryeministër shqiptar dhe fton partitë tjera shqiptare ta mbështesin këtë ide. Nuk ka bereqet kjo pun, bëjmë dasëm e nuk marrim nuse. Kjo është me bë petula në ujë. Me këto fjalë, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, jo më larg se para një viti, ironizonte kandidimin e një shqiptari për president në zgjedhjet presidenciale. Sipas kreut të BDI-s, i cili sot premton kryeministër shqiptar, këto pun nuk mund të bëheshin pa marrveshje me bashkëqytetarët Maqedonas. Dhe fillimisht, duhet të kaloheshin dallimet dhe komplekset që sipas Ahmetit, i kanë edhe Maqedonasit edhe Shqiptarët. Ne do bëjmë të pabërën në këto hapsira, si të bëhem unë president, thotë. Jo me bo pjatë lanuj, që nuk. Akoma, dy shoqërit tona janë të papjekura. Akoma ka komplekse, do të jemi realista. Edhe ata kanë komplekse, kanë paradgjykime të bashkëqytetarët tanë Maqedonas që duhet i te i kanë. Edhe ne kemi komplekse tona dhe kështu te i kalohen dallimet. Si me zgjedhjet lokale që arritëm një gjuhë të përbashkët në Shkup, ju të gjithë të Sarajit kemi votuar për kryetarin e qytetit të Shkupit. Sepse nuk mund të fiton të një shqiptar, do t'jemi racionalist dhe realist. Unë s'dua më vlad gënjej. Në një paraqitje publike, këto ditë Ahmeti i ftoi të gjitha partitë shqiptare, me 20 deputetët e tyre, që ta mbështesin idejën e tij për kryeministër shqiptar duke e quajtur këtë kaos të madhe kombëtare. Por vetëm para një viti, Ahmeti thoshte se idejët e këtilla nuk mund të realizohen as me 30 deputet shqiptar. Duke shtuar se nuk ka bereqet nga kandidimi një shqiptari për postin më të lartë shtetëror. Tani është koha për të bashkuar, koha për të vepruar përsëri së bashku. Kjo është një thirrje për të gjithë partitë shqiptare dhe të gjithë qytetarë shqiptarë dhe të tjerët, për të mbështetur kauzën shqiptare e cila është më e madhe se të gjithë ne. Tani është koha për të shkruar së bashku historinë. Nuk është thjesht një ëndër, është shansi ynë, është shansi ynë të ndërtojmë një shoqëri të re, në të cilën fëmijët tanë mund të arrijnë gjithçka që ndrojnë. Është koha për kryeministrin e parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut. A do bëhemi ato shqiptarët i mëdhej se na pas kanë qitë një shqiptar kandidat? Ore, e provum, na një herë, dy herë, dollëm. E pamë që nuk ka bereqet kjo punë. Sepse këto gjëra bëhen duke u marrë vesh, sepse ne vetëm si shqiptar, me 30 deputet nuk bëhen. Dhe duhet jemi racional, duhet jemi të arsyshëm. Dhe jemi ne të bëjmë dasëm, a e dim që nuk se smarrem. Kjo është një nga temat e shumta për të cilat kryetari i BDI-s ka pasur qëndrime kontradiktore nga një cikël zgjedhor në tjetrin. Ahmeti në ciklet e kaluara zgjedhore pati deklaruar se ka ardhur koha edhe për drejtorin e drejtorisë të ardhurave publike, ministrin e financave shqiptar, guvernatorin e Bankës Popullore.
por pas përfundimit të zgjedhjeve, arrinte kompromise të tjera me partnerët Maqedonas të koalicionit. Ahmeti mbahet mend edhe për deklaratat, kur disa herë pati quajtur të zyrtarizuar gjuhën Shqipe, dhe më pas dilte në fushat me premtime të reja për zyrtarizim të gjuhës Shqipe. Dhe mos flasim për gjuhën Shqipe tërsisht zyrtare. Një shkollë nisur para 18 vjetësh në fshatin Selz të Tetovës nuk është përfunduar ende. Para gati 2 dekadash është ngritur në këmb, por nuk është përfunduar, për shkak se zyrtarët aso kohë u thanë se terreni ku është ndërtuar është i rrezikshëm dhe kishte rrezik për të shembur. Paratë e projektit të realizuar kanë shkuar huq, ndërsa banorët të tregojnë për televizionin shenja se çdo vit përfaqësuesit e partive politike në pushtet u premtonin se do ta zgjidhnin çështjen e shkollës, por asnjëherë nuk e mbajtën fjalën. Mbrapa me e gjendet një objekt ndërtuar qysh nga viti 2001 i premtuar si një shkollë e cila do tjetë për fëmijët për nxënësit e fshatit Selc të komunës së Tetovës. Sot e 18 vite, ky objekt ka ngelur vetëm kështu si që po e shihni nga pamjet dhe pa asnjë realizim final drejt objektit shkollor nga ku do të mësonin nxënësit e kësaj rrethine. Qytetarët thonë se ky premtim ka ngelur kështu për shkak se u është premtuar diçka tjetër, meqense ky objekt thuhet që e ka vendin e rrezikshëm dhe që do të ngelet pezull kështu. Nisja e këtij objekti sipas qytetarëve është bërë në mënyrë të pavetdijshme. Vazhdimin e premtimit të një shkolle ata e presin në vendin ku gjendet sala sportive. Po jo para 2001 se anis. Tash kanë marrë çatej të kanë ngel, çatej kanë mbet. Kina kërkohu ne me ndërtuo po thonë se vendi jo është urëzif. Nuk e mban vendi. Në shtatër pa kontrollo, pse ndaj e matën që te kemi një fush sporti, manat, para një di vjetësh, në veje shtanë se dhe e marojnë ata, ama që e ngeli, që kjo në shkuava. E vjetër, me 54 në kura marahua, jo me gore, me... Qytetarët tonë se ky premtim i shkollës është bërë çdo vjet në afat të zgjedhjeve, nërsa parat e projektit të realizuar deri tani kanë shkuar huq. Para zgjedhjeve, kur vinë, ka problem do të nisë shkolla e vin e çajin është një vjen thonë se kjo nuk ban dorën se kjo rreshtet në më rreshtet kjo ndoshta e kushte të marrin tjetër ama rrenë parët janë pyetë ato i kanë marrë kush i ka marrë do të di. Për këtë çështje kemi kontaktuar zyrtar përgjegjës në komunën e Tetovës, por deri tash nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Policia nuk mund të hyjë nëpër objekte private për të ndërprerë festimet familjare pa pasur autorizim nga prokuroria. Ministri i Punëve të Brendshme Naqet Çulev tha se prokuroria në disa raste të caktuara jep autorizime të tilla, por në raste të tjera jo. Ministri Çulev theksoi se MPB po intermerr të gjitha aktivitetet e nevojshme për parandalimin e shpërndarjes së koronavirusit. Pa autorizim të prokurorisë themelore publike, Ministria e Punëve të Brendshme nuk mund të hyjë nëpër objekte private dhe të intervenojë nëpër festime familjare. Kështu ka deklaruar Ministri i Punëve të Brendshme Naqet Çulev, i cili ka nënvizuar se prokuroria në disa raste të caktuara jep autorizime të tilla, por në disa raste të tjera jo. Në situata kur nuk mund të veprohet më njëherë, bëjmë identifikimin e personave dhe më pas thirën në stacion policor dhe një dorëzim i duhur dorëzohet në prokurorinë publike. Është e nevojshme që qytetarët vetë të jenë të vetëdijshëm dhe të mbajnë pajisje mbrojtëse, pasi me ardhjen e zgjedhjeve, të gjitha këto masa do të jenë më të liruara, me siguri do të hapen kufit nga java tjetër dhe qytetarët duhet vetë të jenë të vetëdijshëm për rrezikun nga infektimi. Ministri Çulev theksoi se MPB po i ndërmerr të gjitha aktivitetet e nevojshme për parandalimin e shpërndarjes së koronavirusit, por ai nënvizoi se kapaciteti i të punësuarve për të mbuluar secilën lagje është i vogël. Nuk mund ta zgjidh vetëm ministri i punëve të mbrendshme këtë pandemi dhe krizë shëndetësore. Nevojitet qasje multidisciplinuar i të gjitha institucioneve, përfshir edhe ndërgjegjësimin e madh të qytetarëve. Çulev tha se policia është angazhuar për të mbuluar pikat kufitare, kontrollin e masave për izolim dhe vetizolim, si dhe kontrollin e për objekte hotelierike.
Sot janë regjistruar edhe 156 raste të reja të personave të prekur nga koronavirusi, vetëm në Shkup janë 100 raste, rastat vdekjeve që shkaktohen nga virusi pothuajse çdo herë shoqëruara me sëmundje të tjera shënohen çdo ditë. Vetëm për një ditë janë regjistruar 5 viktime. Instituti i Shëndetit Publik ka regjistruar 29 pacientë të shëruar. Përsëri qindrat e infektuar për 24 orët e fundit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë janë regjistruar 156 raste të reja, nga gjithsej 1227 testimet e realizuara. Shkupi si lider për numrin më të madh të infektuarve për një ditë ka regjistruar 100 raste të reja. Tetova dhe Kumanova po ashtu vazhdojnë të shënojnë shifrat e larta. Numri i përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë ka shkuar në 4820. Janë regjistruar 156 raste, sipas qyteteve, 100 raste janë shënuar në Shkup, Kumanov 11, Dibër 6, Prilep 1, Tetov 19, Struk 2, Veles 6, Manastir 1, Ohër 1, Kavadar 1, Gostivar 1, Gjevgjeli 1, Koçan 3, Kratov 1 dhe Sveti Nikol 1. Rastet të vdekjeve që shkaktohen nga virusi pothuajse çdo herë të shoqëruara me sëmundje të tjera shënohen çdo ditë. Vetëm për një ditë janë regjistruar 5 viktima. Me këtë numri total i pacientëve që kanë ndërruar jetë ka arritur në 222. Në klinikën për sëmundje infektive kanë ndërruar jetë 2 persona nga Shkupi, një 70 vjeçare e hospitalizuar me 16 qershor dhe një 76 vjeçare e hospitalizuar nga 10 qershori në klinik. Në klinikën e nefrologjisë kanë ndërruar jetë një paciente nga Shkupi e moshës 74 vjeçare, ndërsa në Institutin për sëmundje të mushkërive dhe TBC kanë ndërruar jetë edhe një paciente tjetër e moshës 74 vjeçare nga Shkupi. Në spitalin 8 shtatori, ka ndëruar jetë një paciente nga Tetova e moshës 66 vjeçare, e pranuar në spital nga 14 qershori. Në spitalin e Tetovës, ka ndëruar jetë një pacient 71 vjeçar i hospitalizuar më 16 qershor. Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 29 pacientë të shëruar. Sipas qyteteve, 10 nga Shkupi, 10 nga Tetova, 3 nga Shtipi, 2 nga Negotina dhe 1 nga Velesi dhe Manastiri. Numri pacientëve të shëruar nga koronavirusi është 1865, ndërsa për momentin në vendin ton ka 2735 raste aktive. Në kuadër të skriningut në kopshte janë bërë 31 teste në Shtip dhe nuk ka asnjë rast pozitiv. Deri tani në vend janë bërë gjithsej 29020 teste për COVID-19. Sot dhe nesër pritet që të shpallen në mënyrë publike emrat e personave të cilët refuzojnë të marrin vendimet për vetizolim. Ministria e Punës Brendshme njoftoi se bëhet fjalë për 450 vendime të tilla. Këtë e kanë nxitur fakti se personat që duhet të marrin vendime për vetizolim japin emrin e gabuar, adresa jo ekzistente ose numrat të telefonit që nuk ekzistojnë. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka deklaruar që gjatë ditës së sotme apo më së vonë nesër do të shpallen në mënyrë publike emrat e personave të cilët refuzojnë të marrin vendimet për vetizolim, dhe se bëhet fjalë për 450 vendime të tilla. Persona që duhet të marrin vendime për vetizolim në anketat epidemiologjike japin emrin e gabuar, adresat jo ekzistente dhe numri i telefonit që ata kanë lënë nuk ekziston. Ndërsa kur inspektorët nga Inspektorati Sanitar dhe Shëndetësor Shtetror shfaqen në derë të tyre, atyre u thuhet se një person i tillë nuk ekziston dhe nuk jeton në adresë prej vitesh, ose se ata nuk e njohin atë, deklaroi Filipçe. Këtë mëngjes nuk diskutuam në mbledhje të Komisionit për Sëmundje Infektive se si ta zgjidhim këtë problem. Bëhet fjalë për 450 vendime, për të cilët pritëm ndihmë edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, por ata nuk i ndanë dhe i kthyen pas. Me siguri, sot ose më së vonë deri nesër, do të fillojmë t'i publikojmë. Është e thjesht, njerëzit nuk janë të kapshëm ose kanë dhënë të dhëna të rënshme në listat anketuese. Kështu që unë mendoj se këto ditë, ky problem do të zgjidhet. Përsa i përket diskutimeve se përse disa njerëz testohen e disa jo, Filipçe sqaroi se pas 14 ditëve të vetizolimit, për shkak të kontaktit me person të infektuar me virusin COVID-19, nëse bëhet fjalë për kontakt i cili nuk është pozitiv, atëherë testimi nuk është i nevojshëm. Vetëm në qoftë se është pacient i cili ka rezultuar pozitiv në testim, atëherë duhet të sigurohemi që i njëjti është negativ. Që do të thot, pas 14 ditave të vetizolimit, nëse nuk ka simptome, lirisht mund t'i kthehet aktiviteteve të përditshme.
Për ndryshe, numri i personave të infektuar me virusin COVID-19 dhe i atyre që duhet të marrin vendime për vetizolim, vazhdon të jetë i lartë ditëve të fundit. Ministria e Punës së Brendshme njoftoi se gjatë 24 orëve të fundit në mbar vendin 702 personave u është dhënë vendim për izolim, ndërsa 210 të tjerë kanë lëshuar vendim për vetizolim si pasojë e pandemisë COVID-19. Policia ka kryer kontrollin të rregullt ndaj personave që gjenden në izolim dhe vetizolim, ku janë regjistruar 3 shkelje nga Ministria e Brendshme. Gjithashtu informojnë se 705 persona kanë shkelur masën për mbajtjen e pajisjeve mbrojtëse, gjithsesi mbajtjen e maskës. Zëvendës Kryeministria për çështje ekonomike Milat Carovska theksoi se mjetet e donuara nëpërmjet kartelave pagesore nuk mund të donohen, ajo përkujtoi se kartelat janë të personalizuara dhe mënyra e vetëm është që ato të kthehen prapa. Carovska tha se aktualisht po shqyrtohen ankesat e qytetarëve për kartelat pagesore dhe pas përpunimit dhe grumbullimit të dhënave nga në Ministrisë së Financave dhe Sekretariatit të Përgjithshëm, opinioni do të njoftohet me kohë. Ajo nuk sqaroi se me çka më sakt kanë të bëjnë ankesat. Është me rëndësi që ankesat po arrin, u krijuan mundësi të gjithë qytetarët të cilët vlerësojnë se janë të pajustifikueshme të dorëzojnë ankesat deri tek institucionet. Ministria e Financave dhe Sekretariati i Përgjithshëm i përpunojnë dhe sipas të gjitha gjasave, sapo të kenë të dhëna të grumbulluara, do të dalin dhe do të njoftojnë publiku në mënyrë transparente se për çfarë lloj ankesash bëhet fjalë. Gjithsesi, grupimi i ankesave është shumë i rëndësishëm, sa prej tyre janë zgjidhur pozitivisht, sa jo. Po kërkohet edhe dëshmi që t'i bashkangjiten ankesës dhe në këtë mënyrë të mund të sigurohet e drejta nëse ju takon, ndërsa institucionet kanë bërë lëshime të caktuara teknike. Ka kaluar më shumë se një javë që kur është marrë vendimin e gjykatën apelit për rastin e Almirit, megjithatë ende nuk është bërë publik zyrtarisht se çfarë përmban ky vendim. Jo zyrtarisht është njoftuar se vrasësit e Almirit Boban Iliçit i është ulur dënimi për 2 vite, gjithsesi nga 6 në 4 vite burg. Ndërkohë, për më pak se një javë mbushën plot 4 vite që familja Aliu kishte humbur të birin 4 vjeçar. Edhe pse kanë kaluar më shumë se një javë që kur është marrë vendim në gjykatën e apelit për rastin Almirit, ajo vazhdon të mbetet mister për opinionin. Sipas informacioneve jo zyrtare, vendimi i shkallës së dytë ishte që vendimi për vrasësin e Almir Aliut është ulur për 2 vite, gjegjësisht nga 6 në 4 vite burg. Gjithashtu thuhej se apeli i ka rikonfirmuar dënimet me burg për familjarët e Almirit, pra baba i vogëlushit Sedat Aliu do duhet të qëndrojë në burg 6 muaj, ndërka Sami Demiri dhe Abdullah Aliu nga 9 muaj, që nga dita kur u shpalosën këto informacione, televizioni Shenja ka kontaktuar apelin vazhdimisht në mënyrë që t'i vërtetoj këto informacione, por ata kanë thënë gjithë qfar arsuetimesh, por arsesi nuk e kanë treguar vendimin. Ata as pranojnë dhe as mohojnë këto informacione. Për më pak se një javë mbushen plot 4 vite që familia Aliu e ka humbur të birin 4 vjeçar. Kjo për shkak të aksidentit të shkaktuar nga Boban Iliçi. Deri te kjo tragedi kishte ardhur pasi Iliç dhe babai i Almirit kishin pasur një zëng verbale në shtëpinë e shëndetit në Kumanov. Më 5 prill të 2018-s Boban Iliç u dënua me 6 vite burg, babai i Almirit Sedat Aliu me 6 muaj, ndërka Sami Demiri dhe Abdullah Aliu me nga 9 muaj burg. Për shkak se nga ky vendim mbetën të gjithë të pakënaqur, lënda u dërgua në gjykatën e apelit. Ajo e riktheu lëndën nga e para për shkak se kishte konsideruar shkelje dhe parregullsi në procesin gjyqësor. Procedura përsëri zhvillua në Kumanov nga i njëjti trup gjykues, me të njëjtat prova dhe nuk u lejua prezantimi provave shtesë. Epilogu i procesit gjyqësor ishte vetëm konfirmim nga procesi paraprak, pa asnjë ndryshim të vetëm. Ndërkaq përsëri lënda u dërgua në apel dhe atje u zhvillua. Pas disa seancave të realizuara, gjykata e shkallës së dytë ka sjellur vendimin e saj. Gjatë gjithë kohës sa është zhvilluar procesi gjyqësor për këtë rast ka pasur reagime dhe protesta të shumta, duke kërkuar drejtësi për voglushin dhe dënim për vrasësin. Po ashtu është kritikuar edhe sjellja e akuzuarit Iliç, i cili bënte veprime të pahishme ndaj ekipeve të gazetarëve. I përfshirë në këtë rast ishte edhe vëllai i tij Bojan Iliç, por i njëjti u lirua nga akuza, duke u konsideruar si pafajshëm. Të akuzuarit të parë Boban Iliçit i rëndon akuza vepra të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në komunikacion nga neni 300 paragrafi 2 në lidhje me nenin 297 paragrafi 1 nga kodi penal, ndërsa familjarët e Almirit përndiqen për veprën penale dhunë.
Prokurori Lubomir Joveski ka përqeshur pohimet e djeshme të Bojan Jovanovskit se do të paraqes dëshmi serioze për kryerësit e vërtet të zhvatjes. Ai ka thënë se Boki 13 deri tani ka pasur mundësi pa numër ta për të paraqitur këto dëshmi. Ndërkohë me përfundimin e rastit zhvatja, prokuroria Vilma Ruskovska një ditë më parë bëri me dije se më një korrik pritet këtë akt akuzë për rastin zhvatja 2. A i është në element për të bërë show dhe ahengje, por e drejta penale është punë serioze. Kështu thot për Bokin 13, krye prokurori republikan Lubomir Joveski, në një prononcim për Anion. Mëtej ka deklaruar se pohimet e djeshme të Jovanovskit se do të paraqes dëshmi serioze për kryerësit e vërtet të zhvatjes, a i thot se deri tani ka pasur mundësi të panumërta për t'i paraqitur, duke shtuar se nuk do të takohet me Bokin 13. Ndërkaq ky fundit dhe avokati i tij disa herë kanë thënë se kanë kërkuar takim me Joveskin, por nuk i ka pranuar. Ai mendon se me mua mund të veproj si me kryetaret e komunave në të cilët i thirrte për ndërtim të shtëpi të pleqve, por kjo tek unë nuk kalon. Jovanovski nuk ka integritet që të takohet me mua. Veprat penale nuk paraqiten tek prokurori publik republikan, por në prokururi. Ai njëherë ka kërkuar takim me prokurorin publik, unë e dërgova në një burg, që të merë shënime për denoncimet e ti. Nëse Bojan Jovanovski nuk ka pasur besim tek prokurori që e ka udhëhequr akuzën, seancat ishin publike, ai mundeshe t'i prezantoj, nëse kishte kërcnime dhe nga kush kishte. Me përfundim të rastit zhvatja, prokuroria Vilma Ruskovska një ditë më parë bëri me dije se më një korrik pritet të ketë akt akuzë për rastin zhvatja 2, që ka të bëjë me aleancën ndërkombëtare ku përsëri i dyshuar është Bojan Jovanovski, ndërkaq hetimi për të u hap me zgjerim të rastit zhvatja. Qeveria e LSDM-s i ka dhënë 882.000 denar Jasna Mandiqit, e akuzuar në rastin zhvatja 2, e cila tani gjendet në paraburgim shtëpiak. Kështu akuzon Ivanka Vasilevska nga VMRO të pomëni. Ajo hedh dyshime që këto para qeveria t'ja ketë dhënë asaj për ta heshtur me qenë se do të nisë procesi gjyqësor zhvatja 2. Kemi ekzemplar nga gazeta zyrtare ku shihet se qendra e resurseve ka fituar 882.000 denar nga qeveria e Republikës së Maqedonisë. Ky vendim është nxjerrë nga regjistri qendror i Maqedonisë, në të cilën shkruhet se pronare e kësaj organizate jo qeveritare është Jasna Mandiq. A është financimi i Mandiq me qëllim për ta heshtur atë para se të nisë procesi gjyqësor për zhvatja 2 edhe për qëllim të tërheqjes së vëmendjes nga Zoran dhe Vice Zaev, të cilët djehu përmenden si persona tek të cilët kanë përfunduar parat. Ndërkaq Jasna Mandiq e Cegovic është e akuzuar për larje parash të parave të Bokit 13 përmes aleancës ndërkombëtare dhe drejtoreshe 1TV. Boki 13 si akuzuar në rastin zhvatja u dënua me 9 vite burg, ndërsa e akuzuara e dytë Katica Janeva me 7 vite. Departamenti Amerikan i Shtetit e ka përshëndetur aktgjykimin e djeshëm të gjykatës penale për rastin zhvatja. Ata kanë thënë se ky rast bën shumë të qartë se keqpërdorimi i funksionit publik për interes personal do të dënohet në mënyrë adekuate, ndërsa shtuan se e ndjekin edhe më tej prej afër këtë rast dhe se menaxhimi i gjyqësorit në mënyrë të drejtë dhe jo partiake është thelpsore për ardhmërinë e Maqedonisë. Ka përfunduar sot afati i parë i regjistrimit të nxënësve të shkollave të mesme sipas përfaqësuesve të disa shkollave, si vjet ka pasur më pak të interesuar se sa viteve të kaluara, ndërkohë që presin që pra më shumë të ketë interesuar gjatë afateve tjera. Sot përfundoi afati i parë i regjistrimit të nxënësve të shkollave të mesme në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Numri i të interesuarve për këtë afat, sipas përgjegjësve të institucioneve shkollore, është i ulët, për dallim të viteve të kaluara. Ata shpresojnë që në afatet e tjera do të plotësohet numri i duhur. Nga shkolla e mesme Zeflushmarku thonë se 33.7% të aplikuesve nuk plotësojnë pikët e duhura. Ata sugjerojnë të përzgjedhin shkollat e tjera nga ku do të plotësojnë kushtet e nevojshme për aplikim. Në shkollën tonë, në afatin e parë të regjistrimit, kanë konkuruar aplikuar gjithsej 528 nxënës, prej tyre sipas kritereve për regjistrim, janë pranuar rreth 66.3% të nxënësve, të cilët plotësojnë pikët e nevojshme për regjistrim dhe 33.7% nuk plotësojnë pikët e duhura. Nxënësit të cilët nuk i plotësojnë kushtet e parapara do të ishte mirë ta gjejnë veten në ndonjë shkollë tjetër,
ku si kusht kanë pikët më të ulta për regjistrim. Nga shkolla e mesme ekonomike Arseni Jovkov presin që gjatë afatit të dytë të ketë interesim më të madh të nxënësve për aplikim në drejtimet që ata ofrojnë. Sipas tyre, administrat biznesi është drejtimi i ri që pritet formohet në paralelet në të ardhmen. Në vit të parë është paraparë që të regjistrohen gjithsej 272 nxënës në paralele në gjuhën shqipe, nga të cilët deri tani janë paraqitur. Teknik ekonomik 84 nxënës ose 62%, teknik juridik 63 nxënës ose 93%, administrat biznesi 48 nxënës ose 48%. Ndoshta për shkak të situatës aktuale fluksi i semimaturantëve është më i vogël se viteve të kaluara, thon nga kjo shkollë. Në këtë shkollë do të ketë edhe afat të dytë të regjistrimit të semimaturantëve, ndërsa drejtuesit bëjnë apel që semimaturantët të zgjedhin drejtimin administrat biznesi, i cili drejtim është risi si vjet. Ndërsa në shkollën e mesme të mjekësisë Dr. Panche Garagjozov, numri aplikuesve është i madh në të gjitha drejtimet. Nëse mundësia do të jetë e vogël për regjistrim të afateve tjera, atëherë do të shqyrtohet mundësi për testim dhe rizgjedhjen e nxënësve më të dalluar. Sindikata e punëtorëve dhe të administratës organeve gjyqësore dhe shoqatave qytetarëve kërkuan që institucionet kompetente të marrin të gjitha masat për mbrojtur punonjësit e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe punonjësve zyrtar administrativ që si anëtar të komisioneve zgjedhore dhe këshillave zgjedhore do të përfshihen në zgjedhje. Duke pasur parasysh numrin në rritjet njerëzve të infektuar me virusin COVID-19 në bazat ditore, ne nuk mund të ndihmojmë, por të shqetësohemi që numri madh i punonjësve të administratës publike janë në rrezik të kontraktimit virusit COVID-19, mbase 2700 vendvotime zakonisht ka klasa zyra në komuna ose komunitete lokale që nuk janë të përshtatshme për mbajtjen e zgjedhjeve gjatë një referendumi, theksohet në kumtesën e sindikatës. Edhe pse në Kosovë për shkak të pandemisë së koronavirusit të shtyrë mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme për kryetar në dy komuna të saj në Podujev dhe në Mitrovicën e Veriut, autoritetet e Kosovës kanë lejuar mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare të Serbisë në mjediset me shumicë serbe në Kosovë. Shpallja e zgjedhjeve të parakoshme për kryetar të komunave në Podujev dhe në Mitrovicë të Veriut është kompetencë e presidentit të Kosovës. Në një përgjigje për Radio Europa e Lirë, zyra e presidentit të Kosovës ka deklaruar që presidenti në mënyrë të vazhdueshme po përcjellë surinë e gjendjes se krijuar me pandeminë dhe në konsultim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe institucionet shëndetësore, respektivisht Institutin e Shëndetit Publik, varësisht prej rrethanave do ta marrë vendimin e duhur. Në anën tjetër, Qeveria e Kosovës deri më tani nuk ka bërë ndonjë koment lidhur me organizimin e zgjedhjeve parlamentare të Serbisë në mjediset me shumicë serbe në Kosovë. Organizata palestineze Hamas u bëri thirrje vendeve arabe dhe islame që të refuzojnë normalizimin e marrëdhënieve me Izraelin dhe të mos pranojnë zyrtarët izraelit. Zëdhënësi i Hamasit dha një deklaratë për pas lajmeve që dolën media lidhur me planin e kreut të shërbimeve inteligjente Mossad të Izraelit Yossi Cohen për të vizituar disa vende arabe dhe islame. Ai ka paralajmëruar kundër planit për vizitat Cohenit duke thënë: "Nëse realizohen këto udhëtime, do të kryhet një krim kundër popullit palestinez. Vendet arabe dhe islame duhet të refuzojnë këtë dhe të mbyllin të gjitha dyert e tyre për Izraelin okupues dhe liderët e tyre", tha ai. Shtetet e Bashkuara do të shënojnë të premte 155 vjetorin e dhënjes fund të slavërisë, një fest jo zyrtare të cilës këtë vit i rritet rëndësia teksa amerikanët përballen me një seri të vrasjeve të afroamerikanëve nga zyrtarët policorë. Kjo ditë do të shënohet përmes protestave, shërbimeve fetare dhe organizimeve kulturore për të rikujtuar 19 qershorin e vitit 1865, kur një general sindikate ka shkuar në Teksas për të informuar një grup skllevërish për lirinë e tyre bazuar në njoftimin e emancipimit. Shumë shtete kanë anuluar festën këtë ditë për shkak të pandemisë me koronavirus, mirëpo të tjera i kanë dhënë vëmendje të veçantë në kohën kur janë shtuar diskutimet për racizmin. Kjo ditë shënohet në më pak se një muaj prej vrasjes së afroamerikanit George Floyd, i cili është vrarë më 25 maj kur një zyrtar policor ka bërë presion me gjunë qafë dhe ka injoruar thirrjet e Floydit se nuk mund të marrë frymë.
Tu kemi përfunduar me lajmet e sportit, ndaftë fjala për ty. Po vetëm këtu edhe do e mbyllim pra këtë edicion të lajmeve të nduar shikues, kuptohet që edhe një herë do takoheni me mua në orën 21:55 me lajmet radhës, më mbeçi deri atë. Natën e mirë.